Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u bëri thirrje qytetarëve të Tiranës të bashkojnë protestës së opozitës përpara parlamentit në orën 17. Berisha sqaroi se protesta do zhvillohet para kuvendit pasi aty shkelen të drejta të opozitës, e cila përfaqëson 750.000 qytetarë, të cilët votuan për të në zgjedhjet e prillit të vitit 2021. Përfaqësuesit e këtyre 750.000 qytetarëve shqiptar që kanë detyrë themelore mbrojtjen e interesave të tyre, kanë detyrë themelore, kontrollin e qeverisë dhe transparencën nga abuzimet. Përjashtohen, bllokohen, ju mohohet e drejta e fjalës dhe nuk lejohen të krijojnë komisionet hetimor parlamentar si një institucion themelor i parlamentit për të bërë transparencë. Berisha ka theksuar se opozita nuk do të lejojë zhvillimin normal të punimeve në kuvend, nëse nuk ngrihet komision hetimor për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë të FBI-së. Parlamenti nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë agjend tjetër përveç se përpara hetimit të skandalit Rama me Gonigal. Berisha theksoi se sot pasdite deputetët do të flasin në parlament dhe jashtë sallës së seancave para protestës, duke i dhënë një mesazh edhe majorancës. Ju e shifni, ata që u struken në vrimë miu me datën 11 shkurt, ata që postuan video të regjistruara kohë më parë, tani dalin nga vrimë e miut ku ishin futur dhe tallen me qytetarët. Tallen me protestën e tyre të jashtëzakonshme. Ky është morali i tyre, ky është karakteri i tyre. Ndaj dhe sot në ora 5, ju ftoj të gjithëve, para parlamentit, të ndigjohet zëri juaj, të ndigjohet në sallë dhe jashtë saj, zëri popullit opozitar. Faleminderit. Edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta u bëri thirrje qytetarëve të bashkojnë protestës sot pasdite në parlament.